on this day. 1777 lindi Henry Clay, politikan amerikan i njohur edhe si pajtuesi i madh. Më 12 prill të vitit 1922, vdiq Spiro Dina, detar folklorist. Spiro Dina pati letërkëmbim me Jeronim Deradën dhe u frymëzua nga veprimtaria e vëllezërve Prashri. 1940 lindi Herbie Hancock, pianisti amerikan që kompozoi pjesën e njohur I Thought It Was You. 1942 lindi Jacob Zuma, presidenti i Afrikës së Jugut. Më 12 prill të vitit 1944 u vra në luftime me nazistët gjerman Dervish Hekali, adhetar, partizan, heroj popullit. 12 prill 1947 është ditëlindja e David Letterman, komediani amerikan i Late Night, lindi në Indianapolis. 1957 lindi këngëtari amerikan i muzikës country Vince Gill, ai mori famë me singlin When I Call Your Name. Sot mbush 51 vjeç e Shannon Doherty, aktore njohur Beverly Hills 90210, lindi më 12 prill 1971 në Memphis, Tennessee. 1979 lindi në New York aktoria Claire Danes. Ajo ka interpretuar në filma si Angel, My So-Called Life apo Romeo and Juliet. 1994 lindi aktoria irlandezo-amerikane Saoirse Ronan. Ajo ka interpretuar në filmat Brooklyn apo Lady Bird.